Baza ajrore e Sirisë është bombarduar mëngjesin e së premtes me raketa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas sulmit me armë kimike në provincën Idlib. Rreth 59 raketa Tomahawk janë lëshuar nga një luftanie amerikane në lindje të mesdheut drejt bazave të qeverisë siriane. Presidenti amerikan Donald Trump në një fjalim të shkurtër u bëri thirrje të gjithë kombeve të civilizuara të Bashkuan Amerikës për t'i dhënë fund masakrave dhe terrorizmit në Siri. On Tuesday, Syrian dictator Bashar al-Assad. Të martën, Bashar al-Assad ndërmori një sulm të tmerrshëm kimik kundër civilëve të pafajshëm. Asnjë fëmijë i Zotit nuk duhet të vuajë një llahtar të tillë. Unë urdhërova një sulm ushtarak ndaj bazës ku organizua kjo goditje. Ky ishte një veprim në mbrojtje të interesave jetike të sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara për të parandaluar përhapjen dhe përdorimin e mëtejshëm të armëve kimike vdekjeprurëse. Nuk ka asnjë diskutim që Siria përdori armë të ndaluara të këtij lloji. Burime pranë Pentagonit sqarojnë se në avionin sirian ku u ngarkua gazi sarin kishte personel rus, por pasaktësuar se kanë qenë në djani të sulmit kimik. Nga ana tjetër, ushtria ruse që mbështet qeverinë siriane ishte njoftuar më parë për sulmin me raketa, ku sipas të dhënave nga guvernatori i Homsit flitet për disa të vdekur. Për momentin nuk bëhet e ditur nëse sulmi ishte një hakmarrje apo do të shënojë fillimin e një fushate më të gjatë kundër Asadit.